luftrave, domethënë, sidomos në Iran, që e ka vërtesuar edhe thjesht është eksportuesi më i madh në botë për derivatet e naftës edhe të benzinës, sidomos korridorin Ngushtica Hormuzit, që është një si korridori më i rëndësishëm që importohet dhe eksportohet nga ky korridor, që ndikon direkt në tregjet ndërkombëtare të derivatet të naftës dhe benzinës, që është aset strategjik, rrjedhimisht ka ndikuar edhe në Kosovë dhe në ekonominë e Kosovës. Në këtë rast, sidomos ka ndikuar në rritjen e çmimit të naftës dhe benzinës, ka ndikuar ndjeshëm, duke marrë parasysh se ekonomia e Kosovës varet nga importi, edhe duke marrë parasysh se ne nuk kemi një rafineri tonën realisht edhe importojnë, domethënë këtë produkt strategjik nga vendet e rajonit, nga Bullgaria, Hungaria, Greqia, Shqipëria, gjithashtu edhe nga lindja e mesme. Mirë po që ka rritë edhe shpenzimet varëse, domethënë që të importeve të qoftë produkte, domethënë produkte elementare bazike të lëndëve parë të pajisëve, që kanë ndikuar direkt se kuptohet këto i ka rritë kostën e biznesve, i ka rritë të kompanive, gjithashtu edhe i ka rritë kostën e importit gjitha produkte që i seka më herët. Mirë po tek ne thjesht në mungesën e një regulatori për derivate, thjesht në mënyrë që çmimet të korrektohen, edhe të që janë çmimet sipas tregut, ndikon edhe në ngritjen e shumë të shpejtë brenda natës apo brenda ditës, ndikon ngritja e çmimeve të derivateve. Në këtë rast, mekanizmat e shtetit do duhet që të veprojnë, edhe une, sidomos vitin e kaluar, ka qenë një vendim me 25 dhjetor, ku shitet me shumicë dikon deri marrë tjetë 2%, ndërsa shitet me pakicë 12%, prapë